Do një tham? Qysh për shekë këtë jetë? Qysh për shekë, ndoshta nuk është që i kanë bua shtime zërë lojtarët e tonë që mi thonë hajde ose heni në përpartia. Pak edhe qefi, pak edhe diskutime që janë tepër të mëdha ndaj politikës në vendin tonë edhe jo vetëm vendit tonë, por në krejt vendet e tjera, sidomos të pas parasysh që tash themi kështu Grani Gjaka është një prej lojtarëve më të famshëm edhe mund të ketë një ndikim edhe në përlajmet në vendet e tjera që veç një prej familjarëve, kështu themi Grani Gjakës mund të jetë në politikë, normal që pak shfaq interes edhe mund të diskutojë për këto lloj situata, jo veç për sport. Po, në këtë aspekt, fakti sa prej lojtarëve të famshëm nuk e besoj që ka nevojë për parti, kështu të themi, edhe të tjenë fakt në për zgjedhje tash, se e dim qëfar fa me kanë, e dim qëfar të ardhë me kanë, nuk besoj që i lidha zgjë me politikën. Pak e shë ju të arsysh me pjesëmarin e tyre, po shpresoj ka hajrë prej kësaj, nuk gjujnë gola me këto rezultatet wow. E fundit, nuk shënojnë edhe të shufmi ta shka pëndodhë. Si dihet kora dhe politika një faqë sporti u bo, kush po shënojnë ma shumë. Artas, si e shë këtë pjesë? Une, Dilara, nuk pajtuam me Fqarianin në këtë aspekt, une menej që është mirë, po mendoj, është mirë me u përfshi nëse ka një familjarë të vetën, ne kemi po këtu në raste konkrete, e kemi Granitin dhe Lumbardhin që kanë aderu, për shambull, Lumbardhi e dim që ka qenë realisht pak marrë, është diskutu edhe për familjen e ti që ka qenë me vetëvendosjen baba e ti, po e pom një aderim të ti në LDK. Në faktë Lumbardhin, e pas kam një farë sportiste, një farë ish futboliste, pas në arru. Po, të deshta mund dalë, edhe Lumbardhi ka qenë futbolist, tash ka vendos me lanë futbolin edhe mu vendos ka politika. Ndërka të sa i përket këtyre të tjerave, e patëm edhe Lorikun që janë vetë personat që kam vendos me u bazu realisht dikun, menej që këta është krejt okej, okay, pse jo. Përsa i përket Granitit edhe Donit, mendoj që pse jo nëse ka një familjar të tin, për shambull në këtë rast, e ka pas Edoni, babin e ti që ka vendos me u bashku me një parti, edhe një kësisht edhe Graniti. Nëse ti je okej, okay, po mendoj ne dim që realisht kjo është kohë fushate, Dilara, ja ka njësë me shfrydzu, edhe tash pse jo, për diri sa edhe njerës tjere shfrydzojnë për shambull qatë emër, qatë figur dikojt, pse jo vetë prindi me po një përfitim prej miut vetë. Ka investu deri atëherë, e ka mbështetë deri atëherë, besoj që është okej okay, edhe nëse e shfrytëzon pak mbështetjen e fëmijëve të vet lidhur me këtë. Po, mund të më ndiku negativisht, sepse ju gjithçka nuk më përfshin politikë. Nuk besoj që mund të më ndiku negativisht, Dilara, se nuk kemi po një aderim konkret të Donit apo të Granitit, realisht, me atë parti. Kemi po një mbështetje të prindit të vetë, po jo aderim të ti, një dim plot rastun, e nuk e përmenda jo rastësisht Lumbardhin, babin e ka pas në vetë vendosje, tash është LDK. Edhe për shkak unave po kësi rast edhe të ndryshme, që mund që kur të ndryshon, pas taj me po. Mendoj që po veç që këta me shfaqin e tyre në publik, na petina ku t'kan mja e votën edhe lojtarët. Po, ta ju e mbështeti prindin tonë në meni parë zgjedhja, nuk besoj që është diçka keq nëse mbështeti, nëse prindi ju t'i besën që... Mbështete, po nuk mund është me ku nuk takon ty. Po pse nuk i takon, për shambull e donit me mbështet prindin e vetë në zgjedhja. Sa është sportist, dhe më thonë sportit do t'me ne gjithmonë larkë politikës. Ti po e përfaqëson Kosovën e njëmë për i kampionateve më të forta në botë, në ligën e kampionve po e përfaqëson, po i mërë lojtarin në ndeshën ku dhe Real Madridit, po shënë në ngonë dhe Atletico Madridit. Kështu du të me përfaqëson venin ti, nuk i ti nevoj mu përzin përshata zgjedhore në partijogë se nuk takoj ty. Fokus ty do shmukon vetëm të futbolit. Para se gjithas, para se me qenë sportes, para se me qenë diçka ti votus, ti e qytetar ali është i Kosovës, ti dikujt kimi a dhonë votën, besaj. Përgjithisht po pse ju, nëse ti del koplët njerës në ndryshëm që dalin me mbështet për shambull, dikon që thjesht e menon që është e drejtë. Por në këto dy raste që po flasim, në këto dy raste që po flasim nuk është që Edoni ose në këtë rast Graniti mbase kanë dalë dhe kanë mbështet prindin e vetë direkt në rrjetet sociale ose kudo. Këto janë përdorur për videon prezentuese, do më thonë, nga partia politike. Që do të bukon të Edoni... Tu e thirë në telefon. Në telefon, se kjo është e pa kuptim. Jo, nuk është e pa kuptim të Florian. Unë e përmenda dhe maherët, nëse ti donë mja të regu votusit tëndë, që unë e këmë bështetjen e fëmis tëmë,
Ti pse nuk pse mos më thirr kur e ka djalë, më e ka djalë në telefon. Plan me të tregu që ky në 4 vjet që kam u bë deputet. Okej, ato e paraqesin partia. Ato kandidatuan për deputet që janë baba i Shegrovës, ose ky tjetër janë baba i Shegrovës. Unë mendoj që çdo kandidat çdo para se me qenë për me u zgjidh si kandidat për deputet, e kanë një lloj backgroundi që do të më plotësu për me qenë pjesë në partinë. Unë nuk mendoj që janë mit politikant në këtë aspektin që më pas ndikim kash madh veç prej lojtarëve. Po jo, nuk do të më pas ndikim këta vetëm pare, nuk ka nevojë për mbështetje të lojtarëve në për futbollistave të famshëm, nëse vjeni kaq ndikues tek njerëzit me premtimet edhe me votat edhe mbani ato që kanë më thon njerëzit duhet me votu qëta, nuk besoj që ka nevojë për mbështetje. Po jo, nuk ka nevojë për mbështetje, po një diçka tjetër që unë e shoh është që na kemi shumë sportista në për vende të ndryshme të famshëm. Pse ata nuk kanë provu në për vende të veta, me hi edhe me inkuadru në për fushata zgjedhore, po kanë vajtë për vende tjera, pse nuk kanë dikush me mbështet Trumpin. Na po flasim për një lloj audiencë. Tash çdo parti politike, sidomos partitë politike janë goxha i studiojnë mendsin e qytetarëve, domethënë mendsin e qytetarëve. Kur i drejtohen shoqërisë lidhur me atë se çka dojnë me arrit, e din ku mund me prek, për shembull. Sepse domethënë nëse dalet do zhgrova njerëz që kanë prindi, do zhgrovës. Pa e don zhegrovën, veç kishë dalë kështu si figurë dhe kishë thonë, okej, unë e po kandidoj. Për, po, ta shu donë, e donë, e shkojnë e votoj, po ata që e donë në vëllojnë njën pak matri, nuk kanë as drejt vote, besën. Po, jo, mërë e po dhe që e donë shumë e donën, edhe që kanë drejt vote. Tash nëse që je fans ose simpatizu si e donët, edhe delë, edhe shikojnë, për shambull, okej, që ku ka baba i e donët, po më pëlqenë, Eshe, nështë atë përshodit edhe... A duhet me votu veç kësa është prindje e donit? O jo, nuk duhet me votu. Po ti, si votus, që ki drejt vote, je i pjekt për me... Po menoj, është e para pome që ti me qeni dishëm për kom për votan. Nëse ti eshe babën e donës e babën e granitit, që pas ka vendosë ko ka i shkollum, pas ka fakultet, doktoratur, master, krejt gjithaj pas ka... Po këtu s'puna kry punë që ta shorta. Po pse jo, pse mos mjesh ka tu për shit. Kemi ne dim që plot dëgjoj. Ne dim që plot unë jam pro njerëzve që nëse janë të aftë edhe vendosen me kandidu për deputet, që shë kemi rastin e për të edon edhe për lagin gjokët. Po pse jo, Florian, pse mos me shfrytëzu një lloj shtyse? Ne dim që plot njerëz ditën në Kosovë kanë mbet, po mendoj ende bojnë punë që ndoshta kanë kry për krejt diçka tjetër fakultet, pse mos me kryu një punë që është mirë të popullit? Pse mos me bëni diçka të mirë? Po pse nuk është kompetent? Nuk mund na dy si gazetar me për krau prindin ton që po hin me një parti politike, jo, jo, do të thotë si gazetar do të më kanë asnjë. Ne gazetarë kemi goxha, jo jo, ne si gazetar mendoj sa një elementar gazetaris është që ti dush me qenë i paanshëm. Po, fik. Dush me qenë neutral. Sportistat, okay, e kanë, edhe un pajtohem me ty që nuk duhet. Po kur bëhet fjalë për prindin ton, pse nuk ne diskutojmë këto, nuk kemi një lloj mbështetje që ka dalë pikrisht e donës se pikrisht graniti dhe me thonë, unë e për mbështes edhe unë e jam me qëtë parti edhe nuk du me diskutu parti tjera. Jo mëre se i kemi lumbarë dhe në qka, ka qenë dikur votusi vetë vendosis, ta shështë këti votusi LDK-s, pa me dhe kandidat për deputet. Kjo është krejtësisht qka dojnë e bëgë të ardhmen e tyre. Unë me nëse e ki prindë,